Nëse gjatë namazit tot na shfaqet në një pjesë e auretit, a duhet përsërit namazi? Shfaqja e auretit, që do tot auret, pjesa e turpshme që duhet mbuluar pa tjetër gjatë namazit, cilë është ajo pjesë që duhet mbuluar? Gjithë trupi përveç fytyrës dhe duart për femrën dhe nga kërtiza deri tek gjujt për mashkullin. Nëse shfaqet diçka për shembull, pa dashje, nuk ka asnjë problem. Pse? Sepse nuk është bërë me qëllim. Ka thënë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, inna Allaha afa an ummati al-khata'a wan-nisyana wa mastukriu alayhi. Allahu ja ka fal ummetit tim kur gabojnë, kur harrojnë dhe kur detyrohen. Kur gabojnë, kur harrojnë dhe kur detyrohen. Kështu që ky rast konsiderohet i falur, nuk ka asnjë problemi.